Dacă mă pleacă, și și acum zăt în afacă, e nu mult între dubaș, mi-i bat mici când ai iar. Cuș ne știi cu cât virus? Për shtë ditë, Zotin Pojlus, merja tre shpirtin për zjallit, nuk e dim si do shkoj hali. Me ne shtrem e me folë drejt, tash nga hupi Zotin krejt, pak tash një që nga pat met, nga ka marrë virusi i shkret. Venë masken për të mblat, ta kam lanë barë të uqapu, shomër plak të preft në fakë, ashtë e jotja, po i thot plaka. Të du bashkë të baku ven, një një hek e tjetëri e ven. Dy loj maska shumë balë do gjakut, të bardhët plaka e të zezën plakut. U tesh plaku dy të iherë. Me vrat plaka dorin njerë, qeshi plaku në musak, maj distancë po i thotër plak. Ashtë virus që e marim qytë, pëse su tesh e për një brëjë, ke për shqyë, kam për në letër, ke kujdes, je buri vjetër, ti shumë frikë, po ke për plakë. Ma ke pre, ma ke pun kafe në patë, ke haru me rritat barë, s'na dhe flamë apo nga arë. Se dhe të moqëmit nga kanë thamë, rruju njërës që ka flamë, se për mirë si dihet lojës, të patët me një dore në lojës. Nështë a kjo nuk ju besot, ky virus po lejës të largot, mos më tutë, por pak kujdes, vetë të tiju virus i vdes. E pra vjeta shkërë për i zovit, ka më këthyjë si dy kur modit, e nga vjetë vjeta përsmore si që të zemra shqiptarit, e këto jenë zemrë sa një malë shqipje vetë këtu në festival, që i bashkoj vetë dora zotit Memorial Gjergj Kastrioti.